Në takimin me gazetarët, kryetari i grupit parlamentar Gramoz Ruçi shqyrtoi disa nga çështjet më pikante të javës që kanë të bëjnë me krizën politike në vend. Ruçi i kërkoi kreut të mazhorancës të përgjigjet kërkesave të bëra nga opozita shqiptare një javë më parë në tryezën e reformës zgjedhore. Jashtë vëmendjes nuk mbeti as shqetësimi për vrasjet ende të pasbardhura të dy përfaqësuesve të opozitës, përkatësisht Gjindi dhe Veseli, si dhe incidenti mes deputetit Paloka dhe Tahiri në Komisionin e Ligjeve. Braktisjen e seancës plenare, Ruçi e cilësoi si një mesazh ndaj pushtetit për të reflektuar dhe për t'i dhënë një zgjidhje krizës politike. Fjala bojkot ka 15 muaj që trajtohet nga kundërshtari jon Sali Berisha. Fjala bojkot s'është artikuluar asnjëherë nga Partia Socialiste. Kemi të bëjmë me një veprim politik, me një mesazh politik për reflektim të pushtetit, për reflektim të mazhorancës, për reflektim të opinionit publik etj. Prandaj përsëri u theksoj, mos pyesni se ç'do të bëj opozita me kërkesat e veta. Si janë orekset të opozitës. Pyesni se ç'do të bëj pushteti, pyesni se kur dhe sa do të reflektoj pushteti për zgjidhjen e këtyre problemeve që si janë të opozitës. Motei Ruçi deklaroi se emocioni është një akt dhe një e drejtë kushtetuese e çdo opozite në vende demokratike, por që në vendin ton nuk ekziston. Nuk është asnjëherë aritmetik. Kur ky akt kushtetues, politik dhe demokratik siguron edhe anën numerike, ka të bëjë me rezultatin që jep një emocion mosbesimi në parlament. Pra, ajo që ka deklaruar si kryetari i partisë dhe do të thoshë jam sot, është për të arritur keq që në këtë vend mungojnë emocionet kur këto emocione shikojnë qartë tek kriza politike, tek mungesa e sigurisë, tek korrupsioni i qeverisë, pra një qeveri e ndërgjeshme dhe e përgjeshme nuk duhet të priste emocionin e besimit nga opozita, por duhet të jepte dorëheqjen. I pyetur mbi zgjedhjet lokale në vend që do të mbahen në 8 maj të 2011-s, Ruçi u shpreh se nuk mund të mbahen këto zgjedhje në mungesë të kodit dhe kushteve. Nuk ekziston të harroj kushdo që shkon mendje që opozita të bojkotojë. Ne jemi opozitë për të ardhur në pushtet, në pushtetin vendor apo në pushtetin qendror. Jemi e vetmi alternativë për alternimin e pushtetit qendror. Çështja është, do të ketë zgjedhje apo do të ketë zgjedhje? Ajo që ka deklaruar opozita nuk do të ketë zgjedhje. Në Shqipëri dhe këta përgjegjësi do ta mbaj mazhoranca aktuale dhe Sali Berisha. Në përfundim, kreu i grupit kuvendor të Partisë Socialiste komentoi edhe mbi afatin e dhënë nga deputeti Gjirokastrës Vangjel Tavo, duke nënvizuar se nuk ka kushte brenda forcës politike dhe se deputeti Tavo ka një histori të gjatë në Selinë Roz.